Gol dhe i gjime bashkëshuarten e ti nisen për pushime. Në shtëpinë e tyre pranë bregdetit, Gol dhe i gji se bashku me bashkëshuarten e ti dhe femijet kanë filluar pushimet në Durrës, aty ku e kanë edhe apartamentin e tyre. Çifti, shumicën e kohës në sezonin veror, e kalojnë në bregdetin shqiptar. Këtë e bërit e ditur bashkëshurtja e repirit Ermira, diri sa postoj bregdetin, duke shkruar, shtepi e ëmbla shtepi. Kujtojmë se çifti së bashku kanë dy femi, Guerilin dhe Fronin. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.